delegate dhe delegat, mirë se erdhët në konventën kombëtare të Partisë së Lirisë. Papa Francesku ka thënë, Liria nuk është e drejta për të bërë gjithçka kemi dëshirë, por është mundësia për të bërë gjën e duhur. Prandaj sot, më shumë se kur, kemi nevojë të gjithë së bashku të bëjmë gjën e duhur për të mbrojtur lirinë e çdo qytetari dhe të gjithë shoqërisën nga burgosja e saj. Partia e Lirisë është alternativa e shpresës për të zgjuar guximin qytetar dhe patriotik të çdo shqiptari. Misioni ynë është të japim shqiptarëve lirinë e grabitur tinzisht dhe me dhunë, dhe ikosisht të rikthejmë mundësitë e mohuara për të jetuar me dinjitet dhe të lirë në atë dheun e tyre. Misioni ynë është që Shqipëria të përkasë të rive. Ndaj, ne do të bëjmë çdo sakrificë dhe politik për të ndaluar shpopullimin, të hemoragji që po vret, vitalitetin, energjinë e Shqipërisë, që po largon të rinjtë dhe profesionistët, dhe që po kërcënon identitetin, ekzistencën dhe të ardhmen e kombit dhe familjeve tona. Vetëm për shkak të rilindjes, Shqipëria, vendi me moshën e popullsisë më të re në Europë përpara një dekade, është sot vendi me shpopullimin më dramatik në Europë. Vetëm për shkak të rilindjes, qytetarët pa fajshëm, të rinj dhe fëmijë, vriten në mënyrë të përsëritur nga dora e policisë së patronazhistëve dhe askush nuk dënohet e jep llogari. Vetëm për shkak të rilindjes, sot jemi vendi më i varfër në Europë, me pagat dhe pensionet më të ulta edhe në rajonin tonë, por kemi çmimet më të larta të karburantit, të ushqimeve, të ilaçeve, të shërbimit, të arsimimit, të qirave, të banesave, pra të kostove bazike të çdo familje. Ashtu si që kemi edhe taksat më të larta në rajon. Sot, qytetarët presin për Partisë së Lirisë, heqjen e prangave dhe shëmbjen e burgut ku po jetojnë dhe ne do ta shëmbim. Ky është borxhi më i madh që kemi qytetarëve tanë që pas rrëzimit të diktaturës komuniste në fillim të viteve 90. Dhe ikosisht, kur të mos harrojmë se një popull që flen demokraci zgjohet në diktaturë dhe referendumi është mjeti ynë magjik që ky popull s'ka për të fjetur më. Sfida reale e opozitës nuk është vetëm denoncoj kush është e keqja e këtij vendi që e dinë të gjithë, por se si ta mundim atë, sepse gjithë qytetarët e dinë dhe po e përjetojnë në shpinën e tyre çdo ditë edhe më tepër. Si ai kryefamiliari që përlotet bashkë me fëmijët e tij tek pragu i shtëpisë së shkatruar nga fadroma e qeverisë dhe policisë bashkake. Si ai nëna me foshnjë që del përdhunshëm nga shtëpia pasi hidhet gazi lotues që t'i rrëmbejnë shtëpinë për të bërë kullat e oligarkëve. Si ai pensionisti që nuk ka mundësi të blej ilaçet. Si ai punëtori i kraut që nuk e ngop dot familjen as me bukë të thatë. Si ai biznes i vogël që nuk mbijeton dot nga taksidarët patronazhistë që i rrin tek dera. Si ai riu që luan me vdekje për të ikur me gomone në Angli e kështu me radhë. Pra, për shumicën e shqiptarëve, jeta është kthyer në një dramë dhe një tmerr pa fund, ndërsa për disa të privilegjuar është një parajs ku mund të luhet bigjos me jetën e gjithë se cilit, por edhe me pasurinë tonë kombëtare dhe me interesat tona kombëtare. Koha nuk pret më, koha është tani që Partia e Lirisë dhe opozita e bashkuar i japi fund sundimit regjimit që ka rëmbyer liri tizi shqiptarve. Ndaj Partia e Lirisë angazhohet solemnisht ja pun sundimit regjimit për të vendosur sundimin e ligjit.